njësit e doganës kanë realizuar një aksion në qytetin e Ferizajit ku edhe kanë arritur të gjejnë medikamente të kontrabanduara në vlerë rreth 5.000 euro. Shantazhet që bëhen përmes rrjeteve sociale janë raste të shpeshta në vendin tonë. Zakonisht viktima janë vajzat e reja të cilat në këmbim të mos publikimit të pamjeve që do cenonin integritetin dhe privatësinë e tyre, detyrohen të kryejnë favore të ndryshme ndaj të dyshuarve. Policia e Kosovës ka njoftuar se një burr dyshohet se të enjten derisa ka qenë duke drejtuar veturën, nga pakujdesia ka goditur një këmbësor, i cili ka pësuar lëndime trupore. Një burr në fshatin Balaj të Ferizajt ka raportuar se në fushë ka vërejtur dy mjete të dyshuara të pashpërthyra. Thank you.